Monti kesh që ka prekur për rreth 12 orë rresht, është bërë shkaktar për shembjen e një ure, në të cilën ndodheshin disa persona mbi të, por fatmirësisht ky incident nuk ka pasur të lënduar. Se ka jo, rëzë, ai ta. Në video e publikuar shiet të kësa u i te të gërrujën pjesët e rrugës, dërsa një sasi e konsiderua që me shkëmbi thyet dhe rëzohet mbi urën, në gjarë janë dodi në qytetin Aja Kucho. Si pasoj e reshjeve dhe dendur atë shiut, autostradat kryesore në Peru kanë kryuar karvan të gjatë makinash, të cilat e kanë të pa mundur që të lëvizin lirisht, pasi eksiston mundësia e rëshqitjes së dherave dhe gryerje së rrugëve. Nga kjo në janë mobilizuar forcat ushtarake të Perus, të cilat ndodhe në terenë, dhe po i vinë ndim personave të cilët shtëpit janë përmbytur dhe janë gujuar brenda atyre. Mediat lokale raportojnë se ka dëme të konsiderueshme dhe të këprodhimet bujësore, si pas tyre 50% e prodhimit vjetor të patates dhe të grurit është dëmtuar.